Video virale grupi. Virali i vogël. Skulptura më e re në Shkodër. Grupi, qa mendoni? Qa mendoni se më ka në shumë e vështirë me shku mendja? Qa mendoni ju? Se unë s'mundem shumë me fol, po ju mundeni me dhonë mendimin tuj, unë s'mundem me fol shumë. Se ashtu e kam punën. Ju përshnoj se jam mirë. Kam thy krahun një mënyrë shumë keq, ashtu si që kam fatin unë. E kam thy dhe ma kthy mbrapsht. Hajde gjeje tashti, është një si ma jutë si shtu, ku ti unë do kam u kthy kështu tashti për mu njët kështu, edhe po s'u kthy ai, dhe më thonë, duhet operacion, ku di unë, zonën është shumë delikat se është nervi i krahut, e të bohesh me nervat tona, e ku pa di unë se qa po bohet. Falet mirë Zotit, jena mirë me i krah thym, mirë është me thonë, një pes me heq i thojmë në kënej. Ju përshnes, ju rujt Zoti, me mend në kry.